është mbajtur afati I dytë I testit të maturës shtetërore. Maturantët që nuk kaluan në afatin e parë sot shfrytëzuan të drejtën e testimit për herë të dytë. Ishte vit I vështirë nga se mësimi nuk u zhvillua në mënyrën e duhur për shkak të pandemisë. Andaj edhe maturantëve kjo u ka ndikuar së mos tregojnë rezultate aq të mira në afatin e parë të testit të maturës, deklaruan disa nga maturantët pjesëmarrës në testim. Sepse e rrodhej na përgatit pak më shumë, sepse afatin e parë na rrëzu shumica nxënësa për 2 pikë, 1 pikë, 3 pikë. Edhe unë e sënë kumdosh me bënë një ankesë me thonë që pakte më na rritë që të 2 pikë, 1 pikë, shkajna shumë ofër rezultatit, po se kanë bërë dhe ta është I në ardhë për sëri. I në ardhë për afatin e dytë testit maturës, sepse në afatin e parë kanë ndikuar edhe pandemia, si në konë që ashtë përgatitën, ta shqem pak matë përgatitën në afatin e dytë. Testimi I maturantëve u bë në dy objekte të shkollës Zekeria Regja, ndërkaq drejtori I saj tha që janë bërë të gjitha përgatitjet që procesi të shkojë në mënyrën më të mirë të mundshme. Gjitha përgatitjet e nevojshme janë bërë që në ditën e enjtë në shkollën tonë. Klasat janë të gatshme, korridorët janë të gatshme, dezinfektimi është bërë me kohë. Në objektin e ri afërsisht jemi 260 nxënës që janë duke I nënshtruar testit të maturës, ndërsa në objektin e vjetër janë gjithsej 7 klasa, afërsisht diku 89 nxënës janë duke I nënshtruar testit të dytë të maturës. Maturantët që u testuan sot në dispozicion kishin 180 minuta kohë për t'u përgjigjur 100 pyetjeve të përgatitura nga profesionistët të arsimit. I gjithë testimi u mbikëqyr nga përfaqësues të DKA-s dhe Ministrisë së Arsimit, të cilët në përfundim të kohës së testit u shprehen për televizionin syrë se I gjithë procesi u vlerësua I suksesshëm. Rezultatet ndërkaq do të bëhen të ditura brenda 5 ditëve.